Rrezikon të shembet pallati i ri i pedagogëve. Dy vit më parë ka përfunduar dhe më pas pedagogët ka strehuar. Pallati ndodhur në rrugën që mban emrin Ali Visha dhe shtrihet pas godinave të qytetit Studenti, është ndërtuar nga Enti i Banesave, financuar nga shteti me kredi të Bankës Botërore. Problemet i kanë nxjerrë që në fillimet e banimit në të. 20 familje të këtij pallati përveç se ankohen, nga ana tjetër ndjehen të rrezikuar, pasi i marsin e kaluar ka dhënë një goditje të fortë ky pallat dhe ka psuar dhe çarjen e parë. Këtu nuk bëhet fjalë për muaj, por çdo ditë që kalon pa u shëmbur është një fat për banorët. Ja çfarë mendon inxhinieri? Nuk janë zbatuar rregullat e ndër projektimit të pallatit, sepse para se të projektohet duhet bërë studim gjeologjik. Ja që nuk është bërë dhe si shikoni, po bëhet pikërisht tash që problemi është agravuar. Si shikoni, këto janë sondat gjysmore para jush, ishin sondat janë larguar tash. Nga të cilat është parë që pikërisht kjo zona këtu është një zonë e paqëndrueshme dhe themelit e vendosur pikërisht në zonën e paqëndrueshme. Çarjet janë alarmuese, tash u besoi pat edhe vetë brenda. Edhe ndryshja duhet të jetë shumë urgjente, sepse me që kemi vënë re nga përvoja jonë e të jetuarit këtu, në periudën kur shirat mbarojnë, pra kur mbarojnë pranvera, vjen re çarjet më të mëdha. Se kjo lidhet me tokën, sepse ka kalim ujrash horizontal të cilat shkaktojnë pra këtë ulin e tokës. Dhe unë personalisht e kam frikë pikërisht pranverën. Sonda gjeologjike që shpon dhe analizon gjendjen nxjerr vetëm balt dhe jo taban, një punë kjo që duhet bërë 3 vjet më parë. Në kohën kur kërkohet rregullim, shteti kërkon kredin. Shira do të pushojnë në stinën e duhur, ndërsa tërmeti është një stin tjetër që lë për të rrezikuar.